qëmi planifikuar nuk e që bërën këmbë në fillim besaj. kur doli, jo nuk e bërë. Kisha në mënd të bëhen në këmbë, na Düsseldorfi në këmbë, po do të alim për herë tjetër. Okej, bërë mirë. Por ishte një fest e mrekullueshme dhe kombëtari jonë na ka dhuruar një spektakël edhe jemi të gjithë fitues, duke filluar që na kombëtaria dhe gjithë Shqipëria jemi fitues për kaq sa kombëtaria ka marrë pjesë në këtë kompeticion, për kaq sa kemi arritur. Kush të zhgënjeu? Çfarë të zhgënjeu? Se diçka do të ke zhgënjur, si për shembull në dy ndeshjet e më përparshme kishim hysajnë që u kryzua për shkak të gabimeve. Patë ndo një lojtarë që prisje më shumë, që me ndonë që humbi 2-3 momente ku mund të shënon të gol? Kishim shumë mundësi, por në përgjithësi me atmosferën që ishte në stadium, nuk, ato detajet e vogla që të gjithë shikurësit mund të i shohin në televizor, bien dhe e gjithë përqëndrimi është tek atmosfera dhe ke mbështetja që ne i japim kombëtarës. Se pati pëshmëri për Brojen, për shembull. Nuk e di nëse na ndihmon me ndonjë koment, ndonjë informacion. Momentin që hyri Broja, pati shumë pritshmëri të paktën që do të shënonte golin e barazimit. Ka pasur pritshmëri. Ka pasur edhe nervozizëm nga ana e tifozërisë. Por ajo që duhet thënë është që kombëtarja ka pasur mbështetjen maksimale nga tifozëria. Nga tifozët kuqezi që kanë qenë perfekt në gjithë mbështetjen nga minuta parë deri në minutat shtesë. Po, a pati në një moment tensioni në stadium? Tension flas që u ndjen në tifozëri, po. Jo, unë duhet thëmë që mbi 80-90% me sa pa shumë, stadiumi ishe vetëm e shqiptar, dhe pjesa tjetër të tifozëria spanjole ishin shumë pozitive dhe shumë modest në ato që ato mbështesin skuadrën e vetë. Ndërko, kanë kusha për shtypin që isha tek stadiumi jonë në Tiranë. Sigurisht e tek Real Albania. Dua që ta pyes pak dhe Mario. Mario, pati në një moment kur flas tension, jo debat me tifozerin tjetër, po flas tension që ju po prisni në një moment, ka qenë një goditje, ka qenë diçka që çoi tifozerin në këmbë edhe jo, dje kemi pritur me një fjalë që të minim një rezultat pozitiv. Edhe thjesht unë nuk jam analist futbolli, po besoj që Arber Hoxha dhe Broja duhet loznin që në 100 minutat e para të lojës. Ah, pra prisje që të ishin vendosur që në fillim. Po, patjetër. E kuptoj. Me fjalë sa kanë hyrë ata në të dyja ndeshjet, edhe me Kroacinë edhe me Spanjën, sa kanë hyrë, të dy kanë ndryshuar komplet loja. Si tifoz, pati ndonjë lojtar që të zhgënjeu? Jo, nuk e besoj. Shiko, ne loznim kundër më të mirëve të, po thuajse më të mirëve të Evropës, loznim kundër Spanjës, kundër Italisë, kundër Kroacisë, mos t'i harrojmë emrat që ata kanë. Shqiptarët kanë lozur shumë mirë, kanë dhënë maksimumin. Tani ky ishte fati jonë, shqyr. Ne nuk kemi pësuar asë fungjet tela nga ta. E qartë, edhe kjo po gjithashtu është e rëndësishme. E shohin më optimizëm. Kemi edhe Ilir Dedajn, ishë polise, kemi në lidhje live në këto momente, i themi mirë mëngjes. Nga Londra në Gjermani, kësa i herë. Ilir, mirë mëngjes, mirë se vjen. Po me që jemi këtu, me që sa u shkëputëm me Marion, dhe përmëndëm pak me Marion videon e cila u bë virale, e japim vetëm pak videon që u bë virale? Videon e shqiptarëve duke kënduar në stadion, në autobus. Fantastike. Mario, me kë si...